Përshëndetje, përshëndetje dashur miq, takohemi së bashku këtë mesditë, jemi live me Pajgjuhën këtu në Report TV, ku dua ta nis me një urim pasi gjithë muslimanët në të gjithë botën sot festojnë festën e Fitr Bajramit, një festë që vjen pas muajit të Ramazanit, ndaj uroj gjithë muslimanëve shqiptar gëzuar festën dhe qoftë një vit i mbar për të gjithë. Stafi i emisionit Pajgjuhën ka përgatitur këtë pasdite disa histori, do të sjellim pas pak historinë e një 55 vjeçare nga Lezhë, dashur miq, një nën do të jetë me mua në studio, është nëna e 6 fëmijëve, e cila do rrëfej jetën e saj. Por e startoi programin me historinë e 20 vjeçarit nga Pogradeci, ai quhet Mikael Baçi, i cili rezulton i humbur për familjarët që prej datës 19 prill nga Kroacia. Kanë kaluar disa ditë dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e këtij 20 vjeçari. Ne kemi përgatitur një material e ndjekim dhe rikthehemi në studio. Mikael Baçi është një 20 vjeçar nga Pogradeci, i cili rezulton i humbur për familjarët që prej datës 19 prill të këtij viti. Për shkak të vështirësive ekonomike, ai vendos të emigrojë drejt shtetit kroat për të punuar disa muaj dhe më pas për të kthyer sërish në familje. Mikaeli ndihmohet nga shoku i tij me emrin Visi Korça, i cili kishte gjetur punën atje dhe i pagoj gjithashtu edhe shpenzimet e rrugës. Ishte fundi i muajt mars kur Mikaeli nise drejt Kroacis me pasaportën e ti dhe me kontrat pune, qka ja mundsoj shoku i ti, të cilin e kishte njohur në Pogradec. Më 19 prill do të ishte kontakti i fundit që familjar do të kishin me 20 vjeçarin. Ai u pohoj se po konsumonte një kafe në momentin kur ai ndërpret telefonatën për të shkuar në punë. Më pas familjarët tentuan të lidheshin me 20 vjeçarin, por telefoni i tij rezultoi i fikur. Mikaeli, djali i pari i Neki dhe Sajmira Baçit, emigronte shpeshherë në shtete të ndryshme për të punuar. Ai është martuar 2 vite më parë me Melisa Pietrin dhe janë prindër të një vajze 6 muajshe. Zhdukja e djalit ka shkëputur edhe marrëdhëniet e gjyshurve me mbesën e tyre. Ata kanë thuajse një muaj që nuk kanë kontakte as me nusen e Mikaelit, ndërsa çifti jetonin në një banesë me qira në qendër të qytetit të Pogradecit. Kështu ka humbur zhvillim kontakti me familjen ky 20 vjeçar nga Pogradeci, dashurmi që quhet Mikael Baçi, ndërkohë që unë do të kem në një lidhje direkte prindrit e 20 vjeçarit, të cilët banojnë në një fshat të Pogradeci dhe përshëndes zotin Neki, që është babai i Mikaelit dhe Melisën, në fakt është nusja Melisa e Mikaelit, përshëndes prindrit. Përshëndetje, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje, përshëndetje. Jam me nënën edhe babain e Mikaelit, ndërkohë jemi sërish të bashkë këtë pasdite në studion e emisionit Pajgjurm për të prezantuar historinë e djalit tuaj me shpresën për të marrë lajme të mira. Nuk e di nëse gjatë këtyre 24 orëve dikush mund t'ju ketë telefonuar, pasi në emisionin e fundit ne bëm thirrje së bashku, ju bëm thirrje gjithë miqve dhe shokve të djalit me shpresën që dikush mund na jepte një informacion se çfarë ka ndodhur me fatin e Mikael Baçit. Asnjë gjë s'kena marrë deri tash, asnjë njoftim. Asnjë njoftim. Po. Ju më tregua se telefonatën e fundit... Besoj të jetë mirë. E urojmë që të jetë mirë, djalë juaj, asgjë keqe të mos ketë ndodhur me fatin e ti pikërisht në Kroaci. Ju nuk dini fatkesisht as qytetin se ku ka qënë djalë juaj. Jo, a ju nisë në muajnë mars, në fillim të muajt mars të këti viti, për të punuar në Kroaci, unë i së bashku me një shok, i cili e ndimoj, një shok po nga zona juaj. Po. Ma të rgoni pak, ju lutem, edhe njëre, rikujtoj momentin kur djali unë i së nga Pogradeci së bashku me shokun drejt Kroacis. Djali, si që kam tënë, ka qenë në Tiranë Pogradec. Në punë, edhe e hidhë me një shok bas një muaj e gjysë, si ka jetuar në Pogradec, edhe ka ikur që nga Pogradeci, nuk është nga nga shpia ime, që kam patur unë, po ka ikur që nga Pogradeci, dhe është nisur me një shok për në Kroaci. Me një shok? I kam gjera i garancinë, vizë pune, me një... garanci... Zotin Eki, të lutem. Ja të do të di mund të ashti që se Zotin Eki. Nuk e di, tri javë kam folur. Po? Bas tri javës më mbyllën telefonatat, edhe më ka thënë shoku i vetë që djalin tënë ta ka kapur policia. Është i njëti shok që unis nga Pogradeci drejt Kroacis? Po, i njëti shok. A i që dha lajmin? Po, i njëti shok, a i që e ka marrë, a i më njëftovi.
ju ka marrë në telefon. Po. Dhe ju ka konfirmuar se djali juaj është ndaluar nga autoritetet në Kroaci dhe ndodhet në një burg. Po, është ka... Po? Është kapur për punë patente. Me një... Se ngjitë makinë me fugon dhe është kapur për patente. Nuk ka zua, nuk ka thënë gjëra të tjera. Por ndërkohë në ato 3 javë që ju keni folur, keni pasur komunikim me djalin, ju ka treguar se çfarë pune bënte. Pra ku e gjeti djali juaj brenda 3 javë një mjet, një makinë tip edhe furgon. Po. Më tregoni, çfarë pune bënte djali juaj? Ja, unë dje tani nuk kam kapur punë tha. Edhe e shoku kështu më thosë, nuk ka gjetur akoma punë, nuk e di tash të saktë. Po pra sa është pak e habitshme. Është pak e habitshme, zotin e ki, ku ju më tërgoni që djali juaj u nis nga Përgradeci drejt Kroacis, a i kishte një kontrat pune. Po. Dhe ju më tërgoni se djali më bëriti në Kroaci dhe ju tërgoj që ishte i pa pun. Po. Kush ja siguroi atë kontrat pune në Shqipëri? Kontratën e punës ja ka siguruar shoku i vetë. Por ju e pyetët shokun, pasi ja ju ka marrë në telefon dhe ju dha lajmi që është arrestuar. E pyetët për në detajet të tjera? Unë në telefon kështu, në telefon si s'po flasim bashkë nuk kam folur, vetëm në mesazhe, dhe telefonata kështu jo. A, vetëm në përmjet mesazheve keni komunikuar. Nësa me djalin kam folur. E qartë. Këtë e akë qishe li. Ndërkohë që djali juaj nuk ka punuar asë një ditë vetme në Kroaci. Nuk e di, unë kështu më thoshe që nuk kam punuar babi, se unë kështu hadhe të grua, se e kam sëmur grua, pranda e thoshe babi, qom në i lekë se ke mami sëmur. Mirë babi, tha, sa të filloj punë, tha, unë ta do të qoj unë leka. E qartë, ndërkohë që telefonatën e fundit a i realizoj me ju, pikërisht në datën 19 prill, dhe ka folur me nënën e ti. Dhe telefoni mbyllet dhe nuk dihet, se çfarë mund të ketë ndodhur me fatin e këtij 20 vjeçari nga Përgradeci, dashur miq, që prej datës 19 prill ka kaluar disa ditë dhe ende familja nuk ka një lajm për Mikael Baçi që regjia më ndihmon me pasaportën televizive të 20 vjeçarit Mikael Baçi, dashur miq, 20 vjeç i mbush në dy korrik. Pra 19 vjeç është djali juaj, në dy korrik i mbush 20 vjeç. Apo jo, zotin e ki? Po, më dy korrik i mbush 20 vjet. Vendlindja Pogradec humb kontaktet me ju në datën 19 prill nga Kroacia. Ndërkohë, të vetmin informacion që ju keni, pikrisht nga një shoku i djalit, e emrin nuk do ta bëjmë publik, një person po nga Pogradeci, i cili e kishte ndihmuar Mikaelin të udhëtonte nga Pogradeci drejt Kroacis, i kishte siguruar dhe një kontrat pune, por që djali juaj asnjëherë nuk punoi në Kroaci, të paktën nga biseda telefonike që ju po i dëshmoni live në emisionin Pa Gjurmë. Dhe në datën 19 prill, pasi humbi kontaktet, një ditë më pas, po i njëjti shok ju merr në telefon dhe ju konfirmon lajmin se djali juaj është ndaluar dhe është arrestuar nga autoritetet në Kroaci dhe ndodhet në një burg. Po emrin e burgut, vendin se ku ndodhet, ua dha? Jo, nuk dim gjë. Asgjë. Jo. Nuk e keni pyetur, pasi dispononi një numër të këtij personi. Unë numër nuk i kam atij personi, flisje vetëm me kështu me... Në përmjet Messengerit. As me Messenger nuk kam folur me atë çunin. Por si komunikoje? Nuk e di se si bajnë ato, nuk di gjë. Në përmjet WhatsAppit, Messengerit, në përmjet mesajëve që ke komunikuar, nëse ke folur në përmjet WhatsAppit, do të thot ke një numër telefonit atij personi. Tani zonjë ndërruar, unë nuk të kam sharuar për të gjera, nuk është dikush tjetër pra të mua bejtë. Si dikush tjetër, ndoshta duhet të flasim hapur zotin e ki, për të na ndihmuar edhe ne si gazetarë. Nëse ju keni dyshime, keni kuptuar diçka, mund të na i tregoni edhe ne, nëse nuk doni të aboni publike, është e drejta juaj. Edhe pas kuintave mund të flisni me gazetarët dhe na jepni këto detaje, të paktën të dimë dhe ne se si të kërkojmë. Dyshoni ju si baba? Unë tani po të them. Po, po. Unë s'kishte telefon, nuk pata telefon vetë.
Ishte me dikën tjetër, e nuk ta jap dot emri. Unë e kuptoj që... Dërsa mesajet i ka të shkruajtur të gjitha dhe ku ka folur me djalin unë, edhe mesajet që ka folur mbrapa me atë shokun që ka marrë djalin. Për herë të fundit, kur ke folur me shokun e djalit? Maksimumi para 4 ditës. Para 4 ditëve. Por nuk e ke pyetur në cilin qytet ndodhet djali juaj, pra kur u arrestua nga policia për të mësuar dhe burgun se ku mund të jetë? E shkapur në Kroaci, më tha mua, tha aty brenda, mrapa më tha mua është larguar. Kroacia është shtet dhe ka shumë qytete, ka shumë burgje në këtë shtet, pra ndaj, po ju pyes, a e keni pyetur ndonjëherë në cilin qytet të Kroacisë ndodhej? Nuk na ka gazuar, nuk e dim. Nuk e keni këtë informacion. E qartë, ndërkohë, zotin e ki, edhe nënës e Mikaelit, normalisht i drejtohem, vetëm për para 24 orve, kur reprezentuam historinë e djalit tuaj, ne bëm thirje për shokët, shokët e djalit tuaj të cilët kishin udhëtuar, pasi ne mësuam pas emisionit që nuk ishin vetëm dy persona, djali juaj dhe djali tjetër nga Pogradeci që ishin nisur drejt Kroacisë, por ishin një grup të rinjësh që janë nisur drejt Kroacisë. Ndërkohë që na ka telefonuar edhe një tjetër familje që e ka djalin të humbur së bashku me ju. Po. Dhe bëhet fjalë për Erin Balliun, një 20 vjeçar. Po, më trego, nuk të dëgjova zotin e ki. Po, nga Satina është, Ervis Balliu nga Satina, shoku i djalit. Po, ju e dini që djali juaj ishte nisur me Erinin drejt Kroacisë? Jo. Nuk e dini. Djali ky shoku i vet. Po. Ka iku më mbrapa pe djali. Djali kishte 3 javë që ka ikur aty. Atëre, unë dua t'ju them se edhe Erin Balliu, ky 20 vjeçar, po nga Pogradeci, ka humbur kontaktet me familjen po në muajin prill nga Kroacia. Po. Ndërkohë që unë do të lidhem në këto momente, regjia të më ndihmoj të lutem me fotot e Erin Balliut. Erin Balliu dashumish. Po, jeni duke na parë live dhe po i shikoni dhe fotot. Po, ndjek. Erin Balliu është 20 vjeç dashumish, po nga Pogradeci, edhe ky ri ka humbur zhollë kontakti me familjen në muajin prill, ashtu si edhe Mikael Baçi, ai 20 vjeçar, të cilët u nisën për të punuar drejt Kroacisë dhe kanë humbur zhollë kontakti me familjarët e tyre. Ndërkohë do të lidhem me motrën Erin Balliut, me Jonidën, e cila është lidhur me redaksinë e emisionit Pa Gjurmë. Jonida, të përshëndes. Ndërkohë që përshëndetje, Jonida, ndërkohë që zotin e ki, edhe nëna e Mikaelit që ndroni në lidhje, mos mu largoni, do të gjoni edhe intervjisën që do të zhvilloj me Jonidën. Atëherë, Jonida, edhe ju keni humbur kontaktet me vllajin. Po, Beta. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Na tregoj historinë e vllajit tuaj. Atëherë, vllai ton është nisë në datë 17, për Kroaci. Edhe njërë datën, do lutem, çfarë date? 17 prill. 17 prill, po? Po, dhe në datë 19, po? Na ka shkruar në WhatsApp, na ka shkruar dhe na ka thënë që jemi në kafe, vajta, jemi në kafe me cunë, jam mirë. Në datë 20, po? Në datë 22, na merë dhe vetëm ka që thotë që më kanë kapur, jam në burg. A, ju ka dhe lajmi që është arrestuar dhe është në burg? Po, dhe që nga ajo ditë ne nuk kemi më kontakt me të fares. Do me tanë, që kemi më të dhëna vetëm nga ambasada, që nga ka dhëna ambasada. Që jeni lidhur edhe me ambasadën tonë në Zagreb, po, dhe keni marrë dhe një përgjigje që do më dimoj regjia me përgjigje në ambasadës, e cila ju a ka nisur zyrtarisht juve si familje për djalin tuaj Erin Balliu, një 20 vjeçari i cili u largua në 17 prill, që do të thot a i nuk është nisur në të njëtë ndatë me 20 vjeçarin tjetër, 20 vjeçarin Mikael Baçin. Në që duha të dalo, Dejta? Po. Sepse ati e priste Mikaeli. E priste Mikaeli, po? Po, dhe i kanë bërë garantin për të punuar, për të punuar ndërtim. Dhe aji nga ka thënë që do iki të punoj ndërtim. Dhe është pak e habitshme se Mikaeli, 20 vjeçari që ishte në Kroaci, që sot rezulton një humbur, ishte veti pa punë dhe ndërko i kanë zirë garanci vllajtuaj për punë. Po, ka që dinë, dhe
E kuptoj. Mikaeli më ka marrë në telefon dhe na ka thënë, ka marrë vllajin tim dhe i ka thënë që nëna na kanë kapur, jemi në burg, ju lutem na ndihmoni. Vetëm kaq. Edhe një herë të lutem, Mikaeli ka marrë në telefon kë? Ka marrë vllajin tim. Ka marrë dhe ka thënë në çfarë date? Na kanë kapur, jemi në burg, ju lutem na ndihmoni. Atëre, zotin e ki. Ka qënë data përpoj se 22 ka qënë. 22. Atëre, zotin e ki, e dëgjuat zonjën Jonida, e cila konfirmon se rreth datës 22 prill, djali juaj, Mikaeli, ka marrë në telefon shokun e ti, Erin Balliun dhe i ka thënë se ndodhej në burg dhe kishte nevoj për ndim. Unë nuk e di këtë gjë. Ja pra, po e konfirmon Jonida, a e dëgjua ty pyeta? Jonida ka marrë vllajin tim, vllajin ka marrë. Po pra. Vllajin tjetër që është këtu. Mikaeli ka marrë vllajin tjetër në telefon, vllajin tjetër që ndodhesh në Shqipëri në atë kohë. Po. Ndërkohë që vllai juaj është ndaluar dhe arrestuar më vete, jo me Mikaelin, duke që janë dy grupe të ndryshme. Po, dita, edhe kjo na frikson pak, sepse ai ku të punonte për ndërtim. Dhe se çfarë ka ndodhur me ta, se çfarë kanë gatëruar shokët, ne për këtë jemi shumë duam ta zgjidhim sa më parë deta. Se ai e ka prerë të parë që ikën. Edhe unë e njoh shumë mirë vllain, çfarë vllai kam. Ai është një vëlla shumë i zgjuar. Ka ndjekur shkollën, ka punuar vetë për t'ia dalë shkollës në banë deta. Dhe më vjen shumë keq dhe dua ta zgjidhim sa më parë, se nuk dua që të më ngatrojnë shokët në këtë gjë. Se duhet ta vuaj vllajin atë burg. Ndërkohë momenti që vllai juaj imagjinoi natë në burg Odeta, jo me muaj të më rri vllai atje. Unë kam rrit vetë atë. E kuptoj, por të paktën ai ju ka marrë në telefon dhe ju ka dhënë lajmin se është ndaluar nga policia dhe ndodhet në burg. Po, Odeta, po pikërisht jam këtu, jam të shoqëria e ati, jam të rreti shoqërisë që më kanë katruar vllajin. Ju, për çfarë dyshoni? Se ndoshta këta të rinj nga Pogradeci nuk do shkoni... Nuk ka treguar, Odeta. Në dhe në telefon nuk ka treguar. Nuk e di pse. Diçka i trem, diçka i ka shtyr. Nuk e di. Se kush është pala tjetër që i ka ngatruar në këtë mes. Vllaj, ditën e parë vajti atje, ditën e dytë në burg. Është një gjë që është e padurueshme. E në fakt është e habitshme, sepse edhe prindrit e Mikaeli tregojnë që djali tyre u dhëtoi për herë të parë drejt Kroacisë me një kontratë pune nga një tjetër person nga Pogradeci që ja kishte nxjerrë këtë kontratë pune, ndërkohë kur ai fliste me familjarët tregonte se ishte i pa punë dhe ju më deklaroni këtë pasdite që po Mikaeli, ky 20 vjeçar i pa punë i nxjerr një garanci pune vllajt tuaj, që ai nisë drejt Kroacisë dhe përfundon në burg. Pra, diçka nuk shkon të këta të rinë shqiptar. Taktësisht, më falë, nuk e di se përka në gjithë garantin, po di që e priste Mikaeli atje. Këshu nga ka pohuar vlaj. Në qëfar qyteti do vendosëshin? Pasi prindrit e Mikaelit, zotin e ki që e kam së bashku me nënën, nuk e di qytetin. Po pra, në Zadar. E qartë, po zotin e kim, po, më tërgo zotin e ki. Garancia që ka dalë, po, e vëllaj të saja, më qare emri është. Po në emrin e të vllajt, Erin Balliu. Kush ja ka nxjerr? Këta grup shqiptarësh që këta të rinj nga Pogradeci që ishin vendosur në Kroaci, ku një prej tyre ishte edhe djali juaj, i cili e ka marrë në telefon dhe i ka thënë që të pres. Ndërkohë djali juaj, zotin e ki, që të më dëgjosh me vëmendje, gjithnjë sipas Jonidës, Jonida dëshmon që rreth datës 22 prill Mikaeli ka telefonuar vllajin tjetër. Jo Erinin, që unë isë Kroaci, po vllajin tjetër të Erinit që ishte në Shqipëri, dhe i ka thënë djali juaj që unë ndodhem në burg dhe kam nevoj për ndim. Lajmëro familjen, i tha ai, se unë jam në burg dhe më ndihmoni. Më lajmëro familjen. Po. Ndërkohë që, si pas kësaj dëshmie, djali juaj ndodhet në burg dhe ka njoftuar pikërisht familjen Balliu që t'ua jepte këtë lajmë, që është arrestuar. Odeta, ne ua kemi dhënë dhe janë të dy në burg, po ne duam të vërtetën, kush është e vërteta që ata kanë hyrë në burg. Po pra. Dhe pse duhet të dëmohen ata, pse duhet të bëjnë burg ata për diçka që vllai ditën e parë vajti, ditën e dytë hynte në burg, është një gjë nuk e di çfarë mendojmë dhe ne.
Ne nuk e dim ende pse janë arrestuar. Odeta, kam edhe një moshë shumë vogël, Odeta, nuk po. E di, janë kërkënuar, a çfarë ka ndodhur me ta? Kjo na frikëson shumë. Dhe keni të drejtë të dyshoni pasi mënyrës se si po e rrëfeni historinë. Nuk bëj thirrje, Odeta, edhe grupit që ka qenë, a çfarë mund të jenë shokët e tyre që janë hequr si shok? Ju bëj thirrje të bëjnë gjithçka, të na ndihmojnë, ta ndihmojnë sa më parë, sa të zhvon. Nuk di çfarë të them, Odeta. Jam shumë jam në gjendje. Unë uroj që të mos ketë ndodhur diçka me këta të rinj në Kroaci, këta të rinj nga Pogradeci. Nuk ishte ditë që mos kontaktonte me ne. Ne kemi një muaj, nuk po flasim, nuk po dëgjojmë zën. Por gjithsesi ju të paktën jeni qetësuar si familje, keni marrë një përgjigje nga ambasada jon në Kroaci, në Zagreb, ndërkohë regjia të më ndihmoi me atë përgjigje ku ju jep lajmin që ndodhet në burg, Erin Balliu, ndërkohë ju tregon edhe burgun se ku ndodhet, e jep edhe adresën e burgut, ndërkohë ju fermon, ju jep informata si familje që nëse doni ta ndihmoni me para Erini që ndodhet izoluar dhe ndoshta ka nevojë për para, u jep dhe një numër llogarie se ku ju mund t'ja postoni. Pra u jep shumë të dhëna ambasada, ndërkohë që ende për Mikael Baçin ne nuk kemi marrë një përgjigje nga ambasada, edhe pse jemi lidhur me ambasadën e cila besoi do edhe ajo kohë të bëjë verifikimet, pasi dy arrestimet e këtyre dy të rinjve janë bërë në kohë të ndryshme dhe në vende të ndryshme besoi unë. Sepse jo, Mikaeli humbi në 19 prill, që do të thotë dyshohet se është arrestuar në 19 prill, ndërsa vllai juaj në 19 prill u nis nga Shqipëria drejt Kroacisë. Jo, Deta, është nis në 17 vllai jo. Në 17. Na ka thënë që u vajta jam në kafe me çuna. Vetëm kaq na ka thënë. Dhe kur u arrestua? Në datën 22 na thotë që më kapën. Në datën 22, ndoshta mund të janë arrestuar të dy. Ata janë arrestuar të dy, ne dinim që të dy janë kapur. Janë arrestuar të dy, por babai Mikaelit, si pas një të riu nga Pogradeci, që ai nuk do t'a bëj publik emrin e këti personi, dhe ne do t'a respektojmë vendimin e ti, tregon se ky person i ka treguar se është kapur pa patent, dhe është arrestuar me një... Shtu më ka thënë, pra ndaj e ka thënë atë janë. Po. Ndërkohë nuk e dim nëse është kështu e vërteta. Këtu janë thjesht dyshime. Nuk e dim. Po, Deta, po. Gjithsesi ne do vazhdojmë me historinë e këtyre dy të rinjve. Numrin e kemi, ne numrin ai ka dhënë ambasada, por nuk na përgjigjen. Numrin e burgut. Para vllajt kemi vërt çmos dhe nuk na i hapin atje numrin. E qartë. Domethënë, po ai ka thënë, po ne ka dhënë, po është kot, se nuk po i dërgojmë dot. E qartë, e qartë. Ndërkohë që ju ka vënë dispozicion edhe numrat e burgut, ku ju të kontaktoni, ndërkohë që askush nuk përgjigjet nga ana tjetër e telefonit. Po. Ndoshta ne si gazetar, si redaksi, emisioni pa gjurën do bëjtë pa mundur që të vazhdoj me historinë e këtyre dy të rinjve nga Pogradeci, të cilët u nisën njëri në mars dhe tjetëri në datën 17 prill, u nisën drejt Kroacisë dhe janë ndaluar nga autoritetet në këtë shtet, por nuk dihen arsyet pse. Ndërkohë që të dy ishin të paisur me kontratë pune, me garanci, por që s'kishin punuar asnjë ditë vetme në këtë shtet. Ne do vazhdojmë edhe në ditët në vim, flas edhe për familjen Baçi dhe për familjen Balliu, do të vazhdojmë edhe në ditët në vim me kërkimet tona, ndoshta të mësojmë dhe të vërtetën se çfarë ka ndodhur realisht me Mikael Baçin dhe Erin Balliun. Ndërkohë, Jonida dua ta mbyll me një mesazh që besoj shokëve, të vllajt ju drejtohesh. Ata e dinë të vërtetën, ata mund na ndihmojnë. Ata e dinë Odeta dhe ndaj po them që u lutem shumë, se vllai ditën e parë, ditën e dytë bënte diçka, ka qenë çdo gjë organizuar nga ata Odeta. Dhe dua sa më parë të zgjidhim punën e vllajt tim dhe ashtu si e futon, ashtu të ma nxjerrin Odeta. Pa treguar asnjë gjë, pa nxjerr asnjë shok, pa asnjë gjë, vetëm të na nxjerrin vllajin nga burgu. Unë e kuptoj që ju kërkoni që vllai juaj të dali sa më shpejt nga burgu, por duhet mësuar edhe pse është ndaluar dhe pse është arrestuar në këtë vend. Gjithsesi ne do mbetemi në kontakt, uroj që këta të rinj mos të kenë shkelur ligjin.
pasi do t'i kushtoj shumë në atë vend. Ndërkohë të falenderoj, Jonida, që të pata në këtë lidhje dhe do mbetemi bashkë në kontakt, ndërkohë që kam edhe prindrit e Mikael Baçit, besoj që edhe ju e keni një mesazh. Po, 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 Jonida. Dhe shpresoj që të zgjidhet sa më parë çështja jonë. E uroj, e uroj dhe lutemi. E kuptoj, e kuptoj. Të falenderoj, Jonida. Ndërkohë kam edhe prindrit e Mikaelit, edhe ju e keni një mesazh, besoj. Këtë pas ditet morët vesh shumë informacione nga Jonida. E kuptuat qartë situatën? Zotin Eki? Urdro. E kuptuat qartë? Çfarë komunikoi Jonida? Po e kuptova. Pra kështu ka ndodhur, që djali juaj pasi ka mbërritur në Kroaci, ka marrë në telefon shokun e ti, 20 vjeçarin tjetër nga Pogradesi, ku i ka dërguar një garanci dhe e ka pritur aty. Dhe dyshohet se të dy të rinjt janë arrestuar po në të njëjtën ditë. Ndërkohë që djali juaj ka telefonuar familjen e rinjt Balliut në Shqipëri dhe i ka thënë që ndodhemi në burg dhe të lutem më lajmëro familjen time. Dhe këtë komunikim, Jonida, ua bëri këtë pasdite live, që ua dha live pikërisht këtë lajm, ndërkohë që ne do vazhdojmë kërkimet tona për të mësuar se çfarë ka ndodhur me fatin e këtyre dy të rinjve në Kroaci. Ju falenderoj, ju falenderoj që ju pata në këtë lidhje dhe do mbetemi bashkë në kontakt. Ndërkohë që regjia edhe njëherë t'i vendosi pasaportat, të dyja pasaportat e këtyre dy të rinjve, të Mikael Baçit, është 20 vjeç, ndashumiq, vendlindja Pogradec, u nis për herë të parë drejt Kroacisë në fillim të muajit mars dhe humbi çdo kontakti me familjen në 19 prill nga Kroacia. Gjatë kohës që fliste në telefon me familjen, ju tregonte se ishte i papunë, ndërkohë që babai deklaroi në studion e emisionit pa gjurmë se në fillim të muajit mars djali i tij u nis me një kontratë pune që asiguroi po një shoku i tij nga Pogradeci. Kjo është fotoja Mikael Baçi, dashumish, ky 20 vjeçar që është dhe babai i një vajze 6 muajshe, ka humbur kontaktet në 19 prill dhe dyshohet se ndodhet në burg, është arrestuar pikërisht nga policia në Kroaci. Unë i bëj thirrje gjithë atyre të rinjve nga Pogradeci, pasi dyshohet se një grup të rinjësh nga Pogradeci janë nisur rreth muajit mars-prill drejt Kroacisë. Të na ndihmojnë me informacione, kemi dy numra në dispozicion, një numër celular dhe një numër fiks, ndodhe poshtë ekranit tuaj, por mund na shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut pa gjurmë Report TV. Ndërkohë që pasaporta tjetër është Erin Balliut, në momentin që trajtuam rastin e Mikaelit, menjëherë telefonoi motra Erin Balliut, e cila deklaroi se vllai i saj ishte larguar drejt Kroacisë dhe kishte humbur kontaktet me ta, edhe pse kishin marrë një përgjigje nga ambasada jonë në Zagreb se ky 20 vjeçar ishte arrestuar dhe ndodhesh në burg. Kjo është foto ja Erin Balliut, ai është 20 vjeç, vendlindja Pogradec, u largua në 17 prill drejt Kroacisë dhe humbi kontaktet në 21 prill. Ndërkohë dyshohet se ndodhet izoluar pra në burg. Uroj dhe shpresoj që në ditën e vijim të zbulojmë këtë të vërtetë, të mësojmë se çfarë ka ndodhur me fatin e dy shqiptarëve, e këtyre dy 20 vjeçarëve nga Pogradeci. Dhe ka ardhur momenti dashumisht të ndjekim këshillat e biznesit, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në studio dashumisht, jemi në këtë pjesë të dytë ku do të sjellim një histori nga qyteti Lezhës. Do të flasim për një zonjë, ajo është nëna e 6 fëmijëve, quhet Luciana Nikaj, e cila do rrëfej jetën e saj. Ndodhet me mua në studio dhe unë e përshëndes. Përshëndetje zonja Luciana dhe mirë se erdhe në studion e emisionit pa gjurmë. Faleminderit. Ne kemi përgatitur një material për familjen tuaj, për jetën tuaj, do të ndikim në këtë moment e dashumish dhe rikthehemi në studio. Burrin e kam pa punë, vetë jam invalide, e shpia të në shivë si kara, të në dimnit në kara shivë në shpi mrenë. Edhe si që shini të fote me jashtë, një ato mëra mori mërenet e tona, shpia mërenet ato mëra. Ju lutëm kjo se në një mëni, ju një mëvë zëti.
Me dhimbje në një nënë dhe e lodhur duke mbijetuar në çdo ditë të jetës së saj, kjo është thirrja për ndihmë e nën Luçes në këtë ditë bajrami, pasi banesa ku jeton është thuajse e rënuar dhe rrezikon shembjen. Gjithë anëtarët e familjes Nika nga Lezhë jetojnë nën rrezik. Një shtëpi që nuk ka as kushtet minimale për një jetesë si gjithë të tjerët, kjo familje është e detyruar që të kalojë çdo ditë të tyre nën këtë çati, ku në çdo cep të mureve mbyt lagështia. Të ardhurat nga pensioni që nën Luçe dhe bashkëshorti i saj, Kol Nika i marrin, nuk mjaftojnë as për të shtyrë muajin. Luciana dhe Kol janë bërë prindër të 6 fëmijëve. Pas ardhjes në jetë të 4 vajzave dhe pas dëshirës së madhe për të trashëguar mbiemrin e tyre, Zoti e bekoi çiftin Nikaj me dy djem, por zemra i digjet, duke parë se si atyre i duhet që çdo ditë të përballen me këtë varfëri ekstreme. Për shkak të kësaj varfërie dhe të lënë në mëshirë të fatit, familja Nikaj ju drejtuan emisionit pa gjurmë me një apel për ndihmë, që dikush të vë dorën në zemër. Kjo është historia e familjes Nikaj. Zënja Luciana, jeni nëna i 6 fëmijëve dhe jetoni në kushte të vështira. Çfarë ka ndodhur në familjen tuaj? Pse keni përfunduar në këto kushte? Që regjia na ndihmon me këto plane, janë planet e banesës tuaj, aty ku ju jetoni me fëmijët, dhe është një varfëri ekstreme. Shumë, me të ndrejtë, edhe në banje. Kam frikur më hinë fëmija aty, thëmë, më zët më ruaj, të më pështojnë, mas më mjëra në jashtë. Po është të krytë, se shumë. 30 vjetë ba jashtë a jina. 32 bile, për përsotë. Kur thuaj 32 vite, i bje 32 vite martesë? Martesë edhe jashtë, më kanë gjenja eme. Po, 32 vite që jetoni në këto kushte. Po, vallahit, po. Po, po. Ju nuk keni mundësi të punoni për shkak edhe të shëndetit tuaj, duke qartë. S'kam edhe burri pak me të ndrejtën, 61 vjeç ka pa punua, po sa edhe kur punohet e vetëm me hagër bukë, se për me bon shpi e me blegjë asë nga ka dalë mundësia. Po me ju, qëfar ka ndodhur, zonja Luciana? Problemet me shëndetin? Me shëndetin, ta shëllullën për dhe me kamën, jam kënë që është vajzishtë. Edhe 19 vjetë që kam vunë hekrat i të në kamë. Atër në... Këni lindur me probleme? Ja, kam lindë shnësh, jam rëzot e shpia në anë, së teme. E, kur këni qënë fëmi? Fëmi, atër jam rëzot e më kapru në baba për i atje besa e më tiranë në spital, jam bonja 3 herë në apërim vetëm të kja. Atër të kjo tjetëra më hekë një palcë. Ta shë blullë koma këto shumë. Më të ndërajten, shumë. E keni të pamundur edhe kure e cëti në shumë vështirësi? Ta shpo. Blodhe dhe musha, ta shpo. Po shumë. Si e përbaloni ju jetesën? Ti që më thonë. Në njerë më shokohem, kur kam në këtë studio njerës të cilët më thonë, dhe konkretisht ju, po ju marë juve, 32 vite që jetoj vetëm kështu, në këtë gjëndje. Po. Dhe në kesës, kujmë janë ku, se barabars s'kam pas një për i kërkuj. Vetëm se më karu të zëti janë ta fmi, 6.000 se për i kërkuj. Fmi një kam shnësh. Të tanë janë shnësh. Mi karu të i madhe zëtë. E ty një muftë këtë ditë e madhe dhe ty. Vëllës për mi në televizor. Po, shami e... Nësot në këtë ditë të veçanë, në festën e fitur bajramit, nuk bëjt fjalë që ju të shtroni drekën në familjen tuaj. Të i që më thonë. E kuptoj që kesh shumë emocione dhe e ketë vështirë të flasësht, të rëfesh atë që përjeton gjithdo ditë. Në shtëpi, kur zjo është nga gjumi dhe... Stres. Fëmijët kërkojnë ushqim dhe nuk ketë qëfar ju gatuan, kur nuk e asë një loj ushqimi në banesë. Shumë vështirë, shumë. Ta ardurat janë shumë të pakta në familjen tuaj. Dub, të janë shumë. Ju meni vetëm një kemp dhe mundojni me atë kempi? O, një ata, marrë ka herë dhe në përdyqane i shtonë, me atë ta i loj, atë të vend, afer. Që meni një borç? Po. Që me pa?
Në fakt, në këtë fest, në festën e Fitr Bajramit, du mund të mungonte një musliman në studion e emisionit Pa Gjurm, dhe është konkretisht një miku e emisionit Pa Gjurm, Besar Kastrati, kreu i shoqatës Sadakaja e Mëshirës, unë e ftoj në studio Besarin, dhe falenderoj që pranoj ftesën në studion e emisionit Pa Gjurm, mirëser dhe Besar. Mirëse u gjeta. Gëzuar festën e Fitr Bajramit. Faleminderit për ftesën, gëzuar juve dhe të gjithë besimtarëve musliman. E pas pak do të flasim edhe për shoqatën tuaj, e cila në këtë ditë të veçantë së bashku me ambasadën turke ka dhuruar shumë dhima për njerëzit në nevojë. Por e dëgjuat edhe historinë e kësaj nëne, nëna e 6 fëmijëve, besoj brapa kuindave, po e dëgjoj intervistën. Një histori e vështirë, një nën me 6 fëmijë, kushtet në të cilat jeton, këto janë pikërisht regjia po i shfaq këto momente. A jetohet kështu? Keni tërhiqur për institucione? Jo. Çfarë keni menduar? E kuptoj që pat një emision televiziv, ju drejtuat e emisionit Pa Gjurm, me shpresë që mund të reagojnë institucione, të merrni ndihmë, por ju vetë, ti së bashku me bashkëshortin, çfarë keni menduar për jetën tuaj? Të vazhdoni, si që tua 32 vite, kështu të vazhdoni edhe pjesën tjetër të jetës tjetoni kështu, si keni menduar? Onë sëmë për fmi, për dy djemë, të sëmë të kite me ashto, për një ata dy djemë, se për vetin hajti i ku të ashe shumë, të ambeti e pakta. Po për dy djemë kisha me dash, bëllë me pa pak më shpi. E fije më shpi. U i një re, akoma në mosh? Ska, gjesht dhe të ne i kam bëllë, vetëm që fmi në të lumë të, një ata dua. Që dy djemë të lumë të. Edhe motrat e veta, si shto. Edhe ato kanë majnë mërzine vlazeve të krejtë. Nuk kuptoj që dëshira e gjithë në nështë që fëmijët t'i ketë së lumë tërë. O, t'isha të lumë tërë, s'kisha me da është tjetër. Po, ju një muftë këtë ditë e bajramit edhe ju shumë. Shumë vetëm t'isha të lumë tërë. Që vërë va. Besar, ndoshta në këtë ditë të shenjtë për gjithë muslimanët, këzojnë ka nevoj për ndim, nuk e di në përmjes shoqatës, nëse t'i ofrojmë të pakton ushime, nuk kanë as ushime, asgjë. Vërtet të pamja neve në lënë pa fjalë. Për faktin që jemi edhe një ditë feste, është një ditë madhështore, për gjithë muslimanët, në barë botën, ne duhet të solidarizohem me së cilin. Dhe pa dyshim që do jemi përkra gjdo nevojtari. Dhe urojmë me Zotin para që ti ndihmojmë dhe kësaj familje. Sigurisht, me ushime, me veshmbathje, me asa neve të kemi mundësi. Nuk do mundohemi që t'ju lem pas dohre, apo t'ju lem harrejtë. Sepse për ne gjithë janë të njëjtë. Ndërko, Besar, ne do qëndrojmë dhe pak në studio së bashku me zonjën Luciana, pasi këto plane që po na servinë në këto moment e regjia, ne do t'i shkojmë live, kam rritur edhe gazetari jonë në Ervisi në banesën tuaj, ku do lidhemi vetëm pas pak me gazetarin tonë, me korespondentin tonë në Lezhë, por fillimisht ne duam t'japim një material, Besar, një material që është zgjiruar tashmë momentin ku shoqata Sadakaja e Mëshirës së bashku me ambasadën turke, më ndimo, keni shpërndar ndihma konkretisht Besar ku? Në qendër në Bathor, në një qëndër të cilën është e plëcuar me fëmi, me sindromën ndaun, me nevojat e tyre që cilët ne im mundu t'i mbulojmë sa të pak, me artikuj shkollor, me ushime, veshmbathje, dhe disa pjesë higjenike që atyre u nevojitin, është një vënd, një qëndër e cila më zgaboj posedon diku rrëth 25 fëmi, dhe përveç kësaj, në kurdinim me neve, si shoqat, ambasadat turke ka shpërndarë edhe në qëndra tjera, në Shqipëri, por kjo ishte një ndërqëndrat që ishte në kurdinim me shoqatën tonë dhe sigurisht ne bënd më të mundërën, më të mirën e mundshme për t'ju ndihmuar. Edhe ne, është hera e dytë që po ndihmojmë, po. Pikërisht në bashkëpunim me ambasadën turke. Sigurisht. Këtu në Shqipëri, ndërko që edhe ne ju falenderojmë, du të ndjekim dashumisht të material dhe rikthehemi sërish në studio.
Atëherë duke falendëruar ambasadën turke, duke falendëruar gjithë vlerët të cilët sot janë përkujdesur dhe çdo herë për personat që vuajnë nga aftësitë e kufizuara, në koordinim me shoqatën Sadaka e Mëshirës sot e bën të mundur kontributin nga ambasada turke, kontributin me ndihmë në mjete shkollore, në lodra për fëmijë dhe në ushqime dhe veshmbathje. I falenderojmë të gjithë. Në fakt, besar, falenderojmë ambasadën turke këtu në Shqipëri, e cila në festën e Fitr Bajramit vendos të shpërndajë ndihmë pikërisht për njerëzit në nevojë dhe për atë qendër në Bathore ku ju keni shpërndar ndihmë. Ndërkohë, Luciana, do të lidhemi në këto momente live me banesën tuaj, aty ndodhet gazetari jon Ervis Hila, e përshëndes Ervisin. Ervis, përshëndetje. Ju përshëndes, Odeta, në fakt ndodhem në banesën e familjes Nikaj në lagjën Nën Tereza të qytetit Lezhës, ku do mundohemi që nëpërmjet pamjeve të përcjellim pra kushtet e vështira në të cilën jeton kjo e familje, por edhe banesën e cila është tërsisht e dëmtuar, një banesë e vjetër që mund të themi ka lagështirë në gjitha anët, por për më tepër do të hym brenda shtëpisë për të treguar se ku jeton pra kjo familje në lagjën Nën Tereza të qytetit të Lezhës në kushte mjaft të vështira dhe që normalisht si shihet edhe nga pamjet, pra kjo është banesa e familjes Nikaj këtu në lagjën Nën Tereza të qytetit të Lezhës. Kjo është një nga dhomat, me sa shikoj, dhoma e pritjes e kësaj familje, por që kushtet janë skandalioze, mund të themi. Ervis, të lutem. Zonja Luciana, mos e vërë në siklet, e kuptoj që u vure shumë në siklet, por gjithsesi kjo është realiteti. Kjo është realiteti në të cilën ju jetoni, ne po shikojmë kushtet e vështira, kushtet në cilat ju jetoni, dhe vure shumë në siklet. Po, Deta, si shikoni, pa kurset janë mjaft të këqia, mund të themi, në banesën e kësaj
familie, sovaja ka rënë në disa pjesë të kësaj shtëpie si shkak i lagështirës, por edhe i vjetërsisë së kësaj banese, pasi siç më than, edhe fqinjet kur ka rënë sheshiv me intensitet të lartë ka prezencë ujë patën për rreth kësaj shtëpie, çka ka patur përmbytje të vazhdueshme dhe ndoshta kjo ka ndikuar që të ketë lagështirë pra brenda kësaj shtëpie një katëshe e cila ndodhet në lagjën Nën Tereza të qytetit të Lezhës dhe është mjaft e vështirë që këtu të themi pra që jetojnë njerëz duke ju referuar këtyre pamjeve dhe vërtet është një rast emergjent që kërkon sensibilizimin e gjithë shoqërisë për të ardhur në ndihmë kësaj familje për t'i ofruar të paktën sadopak kushtet minimale për të jetuar në këtë shtëpi pasi siç e tha edhe vetë zonja e shtëpisë të ardhurat janë të pakta dhe kanë tepër të vështirë pra për të mbijetuar jo të rekonstruktojnë apo të ndërtojnë të shtëpi e cila pra si shihet është të tërësisht amortizuar. Dhe është një tmerr i vërtetë, ndërkohë që gjithu shokuam Ervis që pam këto plane, një shtëpi totalisht e shkatëruar, edhe zonja Luciana e cila u vu në siklet. E dashë Luciana, mos u vendosë në siklet, kjo është realiteti, ti aty jeton. Ti kisha morë portën e të rrele. Dhe kështu jetoni? E shta, o, ko i ko dhe kafi graferi, o, zët. Ta në shojnë tash. A ti kjo është me jetë mërvirë. E kur pas ka i kjoj tash? Për mësu të proni? Ha, në rëmuj, sot se bona, se puno njësa herët ka ura, tete që e smaj. Ajo që duam, ne është të ndimojmë. Këta më dhejmë ndjem, falim derit shumë për ju, që një muftë këtë ditë e madhe. Kanë kështë shumë e mirë dhe ti, edhe kështë shumë e mirë, tanë të mirë kanë kështë. Vetëm këtë bëkuft këtë ditë e madhe, falim derit shumë për të rritë. Njështë të ka jetu në analëqë, onë vetëm kam hodhën e dy djemë vetë ishën shpijës, si jetë e sa shtonë. Por i vetëm të djemëve dhe të vajzave, të gjithë fëmive. O të kjo shumë jetë, majtë. Ervis, unë të falenderoj që të pata në këtë lidhje direkte, puna servire një realitet shumë të hidhur nga Lezhë, pikërisht në familjen Nikaj, aty ku jeton zonja Luciana së bashku me bashkëshortin e saj të sëmur, por dhe me 6 fëmijët e saj. Të falenderoj, kolegë. Të falenderoj. Odeta është një realitet të vëri hidhur, si që thamë, letë shpresojmë që të ketë një sensibilizim për të ardhur në ndim. E urojmë dhe lutemi të gjithë realisht që të ndimohet pikërisht kjo familje pasi duket qartë në kushtet në të cilat ajo jeton. Të falenderoj, falenderoj Ervis. Ndërkohë Luciana, sinqerisht, u shokuam kur pam ato plane, ju na i kishit vënë në dispozicion, na dërguat disa video kushtet në cilat jetonit, ne dërguam gazetarin tonë, e bëm këtë lidhje, jo për ta vërtetuar, por për të treguar një realitet të hidhur. Po janë shtoj, u ba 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 ba. Fisa hana, të gjona, të të maj. Dhe kuptoj që ndihesh në siklet. Shumë. Ndihesh shumë në siklet. Do shta bëm gabim që quam gazetarin në banes? Jo, më të ndosht, s'ka si sen të shohin. Një atë atesha të kisha me dhe ma fërtë. Është bënë në siklet për teshat, që nuk i ka bërë palë, po pak rëndësi ka kjo gjë. Unë e kuptoj, kushtet në të cilat ju jetoni, një varfëri ekstreme, ndoshta dhe ju nuk ju bëjnë duart, që të regulloni shtëpin, e kuptoj edhe situatën në të cilën ndodheni. Besar, për parë se të flasim edhe për festën e Fitër Bajramit, për të dhënë dhe informacion, edhe për personat të tjerë të cilët nuk kanë informacion, si mund të ndimojmë, mund të ofrojmë ndihmë, ndoshta ju të parët, më pas të tjerët të ofrojnë dhe për të ndimuar familjen Nikaj. Në të ditë të veçanë, ne vendosim që ta prezantonim të histori me shpresën për t'i dhënë një ndihmë. Nuk ka dyshim që ne do ndimojmë. Gjë që po shikohet realiteti që zonja e jeton këtu e sa vite? 32 vite, më thaj, që kur jam martuar, jetojnë në këto kushte të jetë të vështira. Realisht, në ndihemi shokuar, sepse vërtet të tila raste shohim, balafaqohim me të tila raste, por një gjë të tila është pak e rallë në Shqipëri. Një formë të tila. Si do qoftë, ne si shoqata jonë, sadakaja me shires, dhe lusim gjithë të tjeret që të na vinë në kra, dhe ne t'i gjindim i zonjës pranë, me qëfar do lojë ndihime, për të gjithë gjë e vogër është e madhe.
Unë të falenderoj, sinqerisht. Më këtë di, zonja Luciana. Falenderoj shumë. Ju një muft këtë ditë e mollë. Edhe, Besari do bëjtë pamundurën për të ndihmuar ju si familje. Ndërkohë që gazetarja Elda Lamja ka përgatitur një kronik për të kuptuar edhe pse festohet Bajrami. E ndjekim të kronik dhe rikthehemi në studio. Besimtarët musliman kremtojnë sot festën e Fitr Bajramit, pas 30 ditëve të agjërimit në muajin e shenjtë të Ramazanit. Ndryshe nga një vit më parë, për shkak të kufizimeve nga pandemia, mëngjesin e sotëm në këtë ditë kaq të rëndësishme në kalendarin fetar musliman, me qindra besimtarë mbushën sheshin Skënderbej, ku u zhvillua edhe falja e namazit. Kremtimi nisi rreth orës së 5:40 minuta, ndërkohë që zgjati për afro 40 minuta. Ai filloi me leximin e Kuranit nga imami xhamis së Tembeut, duke vazhduar me ligjërata dhe më pas faljen e namazit. Thuajse të gjithë sheshet e qyteteve të Shqipërisë u të imbushën këtë të enjte nga qindra besimtar musliman, të cilët falën Fitr Bajramin. Atmosfera ka qenë festive nga do, e në çdo shesh, pas lutjeve e faljes, ka nisur edhe urimet. Për gjatë 30 ditve, besimtarët musliman në kanë sakrifikuar duke agjëruar dhe kryer ritualet e tyre shpirtërore në adhurimin për krijuesin. Fitr Bajrami kremtohet pas 30 ditve agjërim të muajit Ramazanit dhe finalizohet me drekën tradicionale, si dhe me vizitat e takimet me familjar, miq dhe të afërm. Urojmë të gjithë besimtarët musliman, shqiptar në të gjithë botën, gëzuar Fitr Bajramin. Një ditë më parë, kreu i komunitetit musliman të Shqipërisë Bujar Spahiu, teksa uroi të gjithë besimtarët musliman shqiptar, u shpres se sakrifica dhe devotshmëria e muajit Ramazanit duhet jetë shembull i angazhimit për adhurimin ndaj Zotit. Krerët e politikës shqiptare gjithashtu kanë uruar festën e Fitr Bajramit. Atëre Besar, Bajrami siç njihet zakonisht është një nga festat më të mëdha në kalendarin musliman. Pyetja e parë që do të bëj është pse festohet Bajrami pas muajit të Ramazanit? Atëherë ne si besimtar musliman siç e dim, muaji i agjërimit të Ramazanit që është një ndër muajt më të shenjtë për muslimanët, një muaj i cili vërtet shoqërohet me shumë mirësi brenda për brenda këtij muaji. Ky muaj pasohet me një fest, edhe që kjo fest quhet festa e Fitr Bajramit. Kjo fest, Fitr Bajrami, është një fest e cila i dedikohet gëzimit, harmonisë që është përmbledhur gjatë gjithë muajit të agjërimit. Ndërkohë, vetë Fitr Bajrami? Vetë Fitr Bajrami dhe thotë përfundimi i agjërimit për një muaj të tërë të plotë. Ndërsa, vetë Ramazani, muaj i plotë? Muaj i Ramazanit është muaj i agjërimit, muaj i cili në të mbilët dashuria, mbilët durimi, bëmirësia, shtohet sa më tepër nga ana e besimtarve dhe aq më tepër është e vërtetë që zbardhen fytyrat e muslimanëve nga çështja e agjërimit. Si caktohen datat për Ramazanin dhe Bajramin? Atëherë, muaji i Ramazanit është muaji që përcaktohet në formë hanore, nga muajt hanor. Kalendari, po? Kalendar hanor. Dhe parimisht në muajin kalendarik zbatohet çdo herë si muaj i 9. Njihet si muaj i 9 i vitit. Dhe kjo shoqërohet mbas çdo herë nga kalendari jon shkon 10 ditë çdo herë 10 ditë para. Dhe njihet si muaj që vjen me han të re. Që do thot vitin tjetër muaj Ramazanit nis në fillim të majit i bie. Çdo herë 10 ditë para. 10 ditë para. Po. Dërgoj të falenderoj Besar dhe për informacionet që na dhe pikërisht dhe dua ta mbyll me një mesazh me ju, një mesazh në këtë ditë të shenjtë për gjithë muslimanët në gjithë botën. Atëherë në mesazhe kemi të shumta, por një ndër mesazhet më të bukura që mund të jetë është në këtë ditë madhështore, unë së pari ju uroj të gjithë besimtarët musliman festën e Fitr Bajramit, në lutjet pranora, veprat pranora, sepse vërtet besimtarët musliman dhe çdo njeri, por në këtë rast
e veçante për muslimanët është që solidarizohen me të varfrit, skamnorët, jetimat. Dhe uroj që kjo fest edhe ky muaj që e lam pas mos na largoj nga mirësia ndaj njëri tjetrit. Falenderoj, falenderoj. Zonja Luciana, ju kujt fej i përkisni në Lezh? Ku flej? Jo, kujt fej i përkisni? Jeni musliman, jeni katolik. Katolik. Dhe në një ditë katolik. Në festën e fitur Bajramit, në këtë studio kam një katolike dhe një musliman, dhe më vjen mirë që një musliman do ndihmoj një katolike. Por a Zotit jemi të njëjtë barabartë. Jemi të gjithë të njëjtë, jemi të gjithë të barabartë. Dhe këtu jemi të gjithë vëllezër dhe morë. Dua dhe një mesazh nga ju, zonja Luciana. Do bëjmë të pamundur që nëpërmjet besarit të ndihmojmë, ne do bëjmë të pamundur edhe nëpërmjet institucioneve me shpresën për ta ndihmuar familjen tuaj dhe dua ta mbyll me mesazhin tuaj. Faleminderit shumë për ju shëri, ju ndihmoft këtë ditë mëve. Faleminderit shumë. Një mesazh, mesazh nuk e di se kujt i drejtohesh. Si, çfarë do të jam thënë? Mirë, nuk do të mbaj gjatë, në studio kuptoj që jam përthyer nga emocionet dhe e ke vështirë të flasësh. Falenderoj zonja Luciana, falenderoj edhe një herë Besar. Ka ardhur momenti i dashurish, ndjekim sërish këshillat e biznesit dhe rikthehemi në pjesën e fundit. Jemi rikthyer në këtë pjesë të fundit dashurish dhe dua të jap edhe një herë të ripërsëris pasaportat e dy të rinjve nga Pogradeci, të cilët figurojnë të zhdukur që prej muajit prill për familjarët e tyre dhe regjia më ndihmon me pasaportën e Mikael Baçit, 20 vjeçari nga Pogradeci, i cili u nis drejt Kroacisë në fillim të muajit mars dhe humbi çdo lloj kontakti me familjen në 19 prill nga Kroacia. Kanë kaluar disa ditë dhe ende nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e këtij 20 vjeçari, ndërkohë që mësohet nga emisioni pa gjurmë që një tjetër i ri ka humbur së bashku me Mikael Baçin, më ndihmon regjia me pasaportën, Erin Balliu, dashumiq, edhe ai 20 vjeç po nga Pogradeci, i cili u nis drejt Kroacisë në datën 17 prill dhe e priste në Kroaci Mikael Baçi dhe humb kontaktet me familjen në datën 22 prill. Ndërkohë, mendohet që dy të rinjt janë arrestuar nga autoritetet në Kroaci, ndodhen në burg, ndërkohë që familja Balliu është lidhur me ambasadën tonë në Kroaci, ku ka marrë dhe një përgjigje zyrtare se djali i tyre, Erin Balliu, figuron në burg. Ndërkohë që është kolegja ime, Elda, po Elda? E kuptova, të paktën ky person i një dy të rinjt, apo... Një vetëm 20 vjeçari. 20 vjeçari Mikaelin, Mikael Baçin, jo Erin Balliun. Jo Erin Balliun. Të falenderoj, Elda, ndërkohë që ne do të vazhdojmë kërkimet, do të lidhemi, jemi lidhur më saktë me ambasadën tonë, por ende s'kemi marrë një përgjigje për Mikael Baçin, pasi për Erin Balliun tashmë është vërtetuar që është ndaluar dhe është arrestuar nga autoritetet në Kroaci. Urojmë që të zbardhet kjo e vërtet dhe të mësohet se pse dhe pse kanë përfunduar në burg dy të rinjtë nga Pogradeci. Dhe në këto pak minuta që kanë ngelur dashumish, do t'japim një intervistë që ka zhvilluar kolega jon Lindita Bushgjokaj me një 55 vjeçar, ai quhet Kujtim Hoxha, i cili prej 16 vitesh ndodhet në një karrike me rrota për shkak të një aksidenti, një aksidenti që i ndryshoi jetën totalisht këtij 55 vjeçari. Nga kjo ngjarje e rëndë që ndodhi në familjen Hoxha, më pas bashkëshortja humb shikimin dhe fëmijët nuk patën fatin që të kishin kujdesjen e të dy prindërve. Ne do ndjekim këtë intervistë me presën që të ketë reagime nga institucionet për të ndihmuar familjen e Kujtim Hoxhës dhe të ndahemi bashkë për të ritakuar sërish të nesër live ora 15. Ndollemi në Kamës, kemi ardhur me njëherë pas apelit për ndim të 50 vjeçarit Kujtim Hoxha, i cili prej 16 vitesh po e kalon jetën në një karrike me rrota. Le të shkojmë brenda për të parë dhe për të njohur më shumë me historinë e këtij zotria. Këtu me mua janë të dy bashkëshortet, Kujtim dhe Dhurata Hoxha, të cilët po përballen me shumë probleme shëndetësore. Por çfarë ndolli pikërisht në vitin 2005? Le të zhvillojmë një intervistë me zotrin dhe të kuptojmë më shumë detaje nga jeta e tij. Si e kujtoni këtë vit të vështirë, vitin 2005, çfarë ndolli? Vitin 2005, më në rrugët, në tes basojës, atë më ndodhi aksidenti, erdhë bërë hujë një këni shafoj, më përplasit direkt me makinë vetë, edhe më latë për tokë, shtrinjë për tokë.
Edhe un, ose nuk di një formë. Ku jetonit aso kohë, zoti kujtim? Ku jetonit? Fratësipër. Fratësipër atëherë, që dhe nuk... Nuk kërë arë koma porta atëherë matë kohë. Edhe, mishëllë, mu më nëllish, kësë më nëllish, mishëllë, nuk me më më se... Se mu matë ditë, mishëllë, si më nëllish e kjoj rast. Ai rast edhe... Edhe shumë kohë nuk më është më në fojtë në botë. Pra humbet të dhe kujtesa? Kërë kujtesa, kom qëtë. Sa kohë humbet kujtesa? Edhe nuk e më më, ko shumë kohë. Shumë kohë. Ju more të goditje në parë në kokë? Po, në kokë. Goditje në parë në kokë edhe pas të të gjithë trupën. Në nështruat ndo një operacioni? Po, e ka bua i operacion pra më kokë, pra më kokë. Më kokë, pra të. Në cili spital? Kë spiteri të atë. Edhe aty më fjallë... Ishte rezultati? Aty më sa doktori, ai specialisti maj mirë në spiteri të atë, më sa që ki përsot të nuk ka dreman më më këtë botë, me qu, se ki s'ka dreman mosë, i ka nëllë aksidentin e dreman. Edhe mësohë, kështu të mësohë. Dhe me thonë, unë më fjallë përsa të jemi gjallë, unë nuk dërtojë më si më fjallë që i thonë t'i la. Pra, nuk mundë të ecnit më si pasoja ti aksidenti? Nuk unë hetë më. Nuk unë hetë më. Nuk ju dhanë shpresa për një operacion të dytë? Ja, më si bëat la. Si ka qenë jeta juaj për gjatë këtyre 16 viteve? Te për dopë se papata së bëllishi më trupë, papata shqesime më trupë, A pa të se gledin trup, gjithë kështë jetë në otin. Edhe, unë kam shqetsime, kam shqetsime të gjithë trupin. Që është këflok të koks, dërri të... Edhe në këto momente që flasin, ju ndjen i dhimbja. Në momente që pa flasim, unë përbejë të time kam shqetsime më jaftë. Edhe kam shqetsime, kam paralizë, kam infekcione, kam dhimje, kam... Në gafë me në trupë, kam fjallë shumë shqetime. Edhe e në kështë më, në kështë më fjallë, unë i paralizu me që kjo është. Që kjo është paralizë e ime, si unë ka në paralizë. Në të gjithë trupën, po thuë se në të gjithë trupën. Këtu para me e shofë disa ilaqe. Për qëfar janë gjitha këto? Për shqetimin e trupët, pra po që të nuk më falje këmër këdelë. Nuk më fajtë faret. Nuk më bënë fajtë faret. Nuk në shqesun faret. Edhe tuk e di se të dëbohet. Dëbohan edhe nga ndonjë se mundje tjetër? Po. Nga veshkat, nga stomaku, nga barku. Këmbët duart, si shtash. Këmbët duart, edhe nga gjithë trupi. Edhe unë që këtu bërë. Këmë përbeti. Nga gjithë trupë përbojë. Këtë me thashtë njëherë, duart, barku, stomaku, leshkat, kom të trupë. Edhe nga zemra. Nga epilepsia vuani, më thatë një bised pak më parë që jë shfaqur vonë, apo jo? Po, pak më vonë në një fjallë më shfaqur për epilepsia se. Se nga gëditit e më dojë, në trup. Më dojë edhe epilepsia, edhe kështu mësoha. Epilepsia, më fjallë, më kapë, mund më kapë i hemi javët, mund më kapë i tre hemi javët, mund më kapë i hemi mund, mund më kapë i hemi dy javët. Po mund nuk e qo. Mund nuk e qo më kapë. Edhe më kur kapë epilepsia, Unë bëhem i fjallë i vdekur. I vdekur, nuk bëhem i njerë i gjallë ma. Më kapin njerëzit edhe shkoj në spital. Keni një diagnozë mjekësore që sqaron këtë problem shëndetësor që keni? Po, keni se të shkoj në spital, të e mërë i lashe, edhe doktor më kanë thonë se të të marrë i lashe pa dame, Pa dhe me dërri sa ti është gjallë. Kanë thonë doktori, ma specialiti i është rakot. Kanë thonë se
të të mashilashe pas të tjerë gjase, se ndryshin nuk të kesh me mirësim të robin tanë. Si është një ditë e juaj e zoti kujtim? E mirë është kje ditë, po. Si është si e kaloni ditë? Mërzdi më fjallë kam tepër të pa masë. E këre ditë më fjallë këshumë me pëngese, me shqesime, me smëllishe, me mërzije, me gjitha. Për e këre ditë kështë se jam e mërziti, jam e më fjallë me mërziti tepërt. Ju keni dhe jeni baba i tre fëmijeve, sa po kujdesen ata për ju, ndoshta dhe janë dhe bashkëvuajtës me situatën tuaj shëndetësore? Kujdesen ata, mjaftë ata më fjallë maksimum për kujdesen ata, kujdesen ata më fjallë maksimum për kujdesen, por dhe nuk kanë farë të me bëjnë se janë të veqen. Janë të veqen. Të veqen e nuk i kanë kushtet, nuk kanë kushtet për të kujdesen për me tepër. Shqetësim kam jashtë. Por ajo që kujdeset për juve më shumëti dhe që vuan fakt me gjendjen tuaj është zonja, bashkëshortja juaj. Sa e vështirë ka qenë për ju, zonja Dhurata, gjatë këtyre 16 viteve? Luft. Luft ka qenë. Jeta shumë e vështirë. Mi fjalë me tre fëmijë, kjo filloi ke çerapet. Edhe gotën e ujtit dhe kafën doja qajsh ke goja. Sa vështirë është t'i kryeni gjitha shërbimet në një kohë që ai nuk lëvizën, do të karroca, nuk është... Qërë të bëj, qërë të vëhallit, i thamo zotë mjep në njim, i thamo a zotë mjep vetëm kuraje, se tjetër e gjithë kam shtëm tjetër. Nuk kam shtëm tjetër. Keni vuanin nga ndonjë sëmundje vetë? Nga epilepsia, nga nevri, që i kam mi fjallë. Po të përnit të ashtu me se më mërshmem, që të ashtu me më kap stresohem direkt, më spitalim më ke direkt ke kjo shtaraku. Ati e shë më mërgjensë. Edhe ta një smunjet, i kam përvëdhëm zotë në pasë të ndorë, s'kam qërë të në tjetër. Keni kryrë ndo një operacion në sy? Kërë të. Kur e kuptuat problemin me shikimin? Më qenë 7 zane, në gocët. Në e kuptova, mi fjallë dhe. A të s'ke qërë, pa, një të shkrujt me prizotit më të, mi heqë. Ju nuk shikoni, po themi shikoni farë pak? Shumë pak. Do pyqëra njerëzit, që ku jam tani, do pyqë, që të harë me u bonga përim, më që aveni jam, më thoshë në jam filan ven, edhe që nuk e dalosha rrugën, nuk e dalosha së ku jam. Që të pesh. Ka qenë e vështira jo ditë për juve, kur humbet shikimin? Shikimin, ma e vështirë ma nuk ka, së sy të balit, jenë sy balit. I thamim, troni një, sy të balit, dy janë për një rinjë, tjera të vinë ka ditën. Qëfar i drejtoni emisionit pa gjurëmë? Unë i drejtojmë vetëm prika gotës për kujtimin, nësë i gjënë tjetër. Zëtu i gjënë tjetër për vete, gjënë. Vetëm i ka gotës për kujtimin. I ka gotës me pullë për kujtimin, se është të mësikletë. Ka gjellë mrena, ka gjellë... Ska kushek, unë s'kam takat me lujtë me edhefis. Jo, së në baj. Së në baj, sa në peshe. Unë e peshe trupit. Dhe s'kam takat për Zotin me e bëhet. Zoti kujtim, sa ju ka ndimuar kjo karige me rota për televizor, ndoshta sa do pak? Ush? Karigja që vjen në lingon? Po, kjo karige nuk lëviz fare, do fare, bëj gazetore. Nuk lëviz fare? Jo, karige nuk lëviz fare. Unë karige në ka morë, më ka dhe njësë më fjallë për sëvab, si arë që zjetë vajtë që më betërinët, edhe e ka morë më ullë të, më ullë të ku jemë, të ku jemë, në ka morë për të hesër me këtë karike, se këtë karike në kësë, se kjo dhe bada, kjo dhe pullë dhe kjo dhe pëtia, e gjitha, kjo s'ka si gjokë. Për qëfar i drejtojnë emisionit pa gjurëmë? I drejtojnë vetëm për i karike, ashtë vetëm për i karike me pullë, me bëdëri, edhe me pullë, si kjo me pullë, si kjo.